ku forma dhe masha dhe masa tham që janë për të diskutuar, kërcënimet që vinë sot nga krimi i organizuar në prokurorinë e posaçme. Gjatë muajve të fundit, mund të konfirmoj faktin që janë shtuar masat e sigurisë për disa nga prokurorët e posaçëm. Dhe është e kuptueshme që më shumë frikë po themi apo rrezik për punën e tyre. Janë shtuar masat, zonë të dhe, janë marrë në mbrojtje nga policia, çfarë? Janë shtuar masat e sigurisë për bën një sër komponentësh, shtim të forcave sigurisë, truprojave e tjerë me radhë, por nuk ka rëndësi kjo, po them. Sa për tyre, po ka rëndësi, se tani përderisa e hapet, shpjegojmë njerëzve. Jo, unë po them që në këtë rast rreziku më i madh vjen nga ky lloj kontingjenti të cilin heton prokuroria e posaçme, jo nga politika, sepse deklarata të tilla deri kur SPAK-u vazhdoi të funksionojë, unë personalisht i mirpres. Por krimi organizuar nuk flet me deklarata. Sa nga këta prokurorë? Unë thash disa. Kanë shtuar masa. Kërcënimet vinë edhe nga gjendja e krimit në forma të ndryshme. Besoj se janë sekret për çfarë kanë qenë gjithmonë. Krimi organizuar në fakt bën sekret. Siç kanë qenë non-stop gjithmonë. Duhet dini gjë që nuk ka asnjë risi për këtë gjë. Ktu duhet edhe të bëjmë kujdes ke PR-i që tregojmë. Kjo nuk është diçka e mirë, është një rrezik shumë i madh. Shteti duhet të funksionojë në tërë elementet e tij, por duhet të themi që dhe prokuror të thjeshtë, prokuror të krimeve të rënda, prokuror të SPAK-ut, edhe nëse prokuror të ku çfarë do lloj emrit i vet, krimi organizuar sigurisht që do kërcënoj. Nuk është një risi. Risi është mënyra se si reagon shteti, mënyra se si shteti i qaset me tërë elementët e saj, duke filluar nga shërbimi informativ, ke policia, se vitet e fundit po shohim diçka shumë interesante. Ka pasur kërcënime më parë, por organet lizbatuese funksiononin, rregullonin sistemonin dhe nuk kishte deklarime publike. Sot kemi më shpejt deklarime publike se sa reagime për të mbrojtur. Dhe kjo është qasje e gabuar ndaj krimit organizuar. Tani kur të pret burgim i përjetshëm çati thotë. Normal. Normale, por ka një gjë që krimi organizuar asnjëherë nuk kërcënon pa marrë një marrëveshje, pa kum kështu ka funksionuar në Shqipëri, po pa një marrëveshje me politikën se nuk është aq thjesht ta të kërcënosh ose ne e kemi parë. Të marrësh shef atë. Pa, kjo është logjika se nuk ka ne e kemi parë krimin e organizuar në këtë vend. Të gjithë mbahen me lidhjet e tyre politike se po doj po të mos kishin lidhje politike në një moment të caktuar. Pra, krimi organizuar merr lejet e majorancës, se besoj se merr lejet e opozitës, se politikanës ose politikanës, nuk është thënë ajo në një patje ku kanë mbrojtjen se jo të gjithë kanë një mënyrë. Mbrojtja për opozitës, opozita s'ka mundësi për të mbrojtur. Më për fundazë nga tronë. Më shumë mundësi, okej, mirë, majorancë për ta shkruar. Jo, mbrojtje politike në një përkatësia. Do ja mbrojtje gjatë fushatës në rast se ka shanse për ta fituar. Edhe krimi organizuar, sigurisht që afrohet. Po them që imunizuar, po thjesht nuk ka tim kohë. Po, fakti këtu, krimi organizuar që mi ka një hapje shumë lartë. Fakti që zgjedhjet po shkojnë lart e më lart, me nga fitore janë në fitore, sigurisht që opozitës nuk do i afrohet. Okej, nuk ka minuta, do shkojmë në publicitet, pjesa tjetër.